Punonjësit e policisë së shteti që kanë 30 vite shërbim, do të mund të mbyllin karjerën e tyre në moshën 55 vjeqare kundrejt një skeme të rejsh për blimi financiar. Kjo para shikot në ligjin e ri për policinë e shtetit, që ndodhet në proces konsultimi publik. Referuar për e këligjit, e policisë që plotësojnë këto kriteri do të mund të përfitojnë trajtim të veçanë financiar për periudën e mbetur, dhe në arritjen e moshës për pensionin e plot të pleqëris. Po ashtu skema trajtimit financiar nuk se non e dy punësimit, do të se krasë përfitimit e trajtimit e veçanë financiar, Gjatë kësaj periudhe ata njëkohësisht mund të punojnë në punë të tjera. Kjo skem sipas relacionit të projekt ligjit do të garantojë një rifreskim të trupës policore. Po ashtu ligji për policinë e shtetit propozon një sistem më favorizues për trajtimin financiar të punonjësit të policisë, kur komponentet e këtij trajtimi janë pak për grad. Shtesa për funksionin natyrës të veçantë të punës, shtesa për çdo vit vjetësi e shërbimi, ku vjetësia e shërbimit bazot jo vetëm në një pagë referuese për të gjitha nivelet, por mbi pagën për gradën më të ulët të rolit përkatës, duke mund një trajtim financiar të shkallzuar. Një tjetër aspekt i trajtimit financiar të propozuar është edhe shpërblimi me një ershëm në masën e gjasht pagave kur punojnë policisë përfiton trajtim të veçan shërbimi ose del në pension pleqëria. Ofrimi i kredis me interesat të but për strehim për punojnë e policisë, sigurimi shëndetësor të veçan dhe kompensimin e rasët e plagosës dhe dëmtimit të shëndetit të punojnësve të policisë janë aspektet e tjera të rëndësishme të trajtimit të punojnësve. Ligjin e fuqi për policinë e shtetit është miratuar 10 vite më parë.